A e dini se kush janë 5 ndërtesat më të larta në Shqipëri? Në vendin e 5 është Alban Tower me 110 metër lartësi. Kjo kull në fillim njihej me emrin Tirana Forever Green. Siç dihet, Alban Tower është drejt përfundimit, tashmë është duke u punuar për detajet e fundit. Në vendin e 4 është kulla e stadiumit Air Albania me 112 metër lartësi. Në këtë ndërtesë ndodhet Marriott Hotel, që u inaugurua pak ditë më parë. Në vendin e 3 ndodhet Ice of Tirana me një lartësi prej 130 metër. Kohët e fundit në këtë ndërtesë nuk po punohet, pasi siç raportohet në media, kulla ka 7 kate pa leje dhe për momentin janë pezulluar punimet. Në vendin e dytë është Intercontinental Hotel Tirana me 133 metër lartësi. Kjo ndërtesë ndodhet pas Hotel Tiranës. Kulla është në fazë ndërtimi dhe po punohet për pjesën e fasadës. Në vendin e parë ndodhet Downtown One me 150 metër lartësi. Downtown ka përfunduar strukturën dhe po punohet për fasadën, e cila do të ketë hartën e Shqipërisë. Kjo ndërtesë për momentin ndodhet në vendin e parë, por pritet që të zbresë një vend më poshtë, pasi shumë shpejt do të nisë ndërtimi një kulle tjetër, Mount Tirana, dhe do të ketë një lartësi prej 205 metër.